Po du me potencua edhe një herë të përmendet listën time. Do thotë, është definitive kjo që zona Osmani do të jetë me kurdo që mund, do të jetë me listë vetën në garë për zgjedhjet parlamentare të Kosovës. Absolutisht. Do të jeni së bashku, është përmend një koalicion parazgjedhori më shumë me lëvizjen e vendosjes të zotin Kurti. Ne jemi tani në proces të konsolidimit të kësaj iniciative, ku do ta kemi listën tonë dhe pastaj varësisht se kur mbahen zgjedhjet, ne do të ulemi, do të diskutojmë edhe me lëvizjen vetëvendosje, do ta shohim se ku do të shpihen ato negociata, në qoftë se do të rezultojnë me një koalicion parazgjedhor apo do të kemi koalicion pas zgjedhor. Kjo është çështje e bashkëpunimit që mund të ndërtohet në të ardhmen, mirë, po për momentin fokusin e kam te Te ndërtimi i kësaj liste, kësaj iniciative lista, te dhe iniciativa, edhe pastaj profili, nështë e di që është kur kjeret. përfundon gjithçka, pastaj ulemi dhe diskutojmë me Po, subjekte tjera, sepse ne jemi dy subjekte jo të me një ndryshme. dërkën dhe zotin Isa Mustafa. LDK-ja A ka mundet me pas duhet një me bashkëpunim me LDK-n dhe me nuk, zotin Isa Mustafa, lista e nuk odhezit është Gamil Osa problemi te Asmani? bashkëpunimi, sepse unë nuk e kam problem me ul në tavolinë dhe me diskutu. Problemi është që nuk i përmbahen atyre që i thonë, nuk i përmbahen Nuk i atyre përmbushin premtimet që i që kanë, po ose nuk i besimi përmbushin tash. është Unë jam e tjerë. interesuar me bashkëpunu në të ardhmen me partner që i përmbahen atyre që i thonë para qytetarëve, që nuk bashkëpunojnë me krimin, që e kanë prioritet luftimin e shtetit të kapur, por natyrisht që dallimet ideologjike, dallimet e tjera, ne duhet të ulemi dhe të diskutojmë, të Te profili negociojmë. njerëzve është heret, po çfarë lloj profili? Po mendoj Kosova është nuk ka shumë vend i madh, nuk ka shumë është e kuptueshme, ka një njerëz që nuk janë fare në politikë, që nuk janë fare në jetën publike, kështu edhe të themi, ose mediale, po që janë shumë të mirë nana e djeme, vajza e burra në Kosovë. Çfarë lloj profili do të ketë në listën tuaj, Profili zonja është Osmani? shumë thjesht me shpjegu, njerëz me integritet dhe njerëz profesionist. Absolutisht, unë nuk jam duke synuar të diskutoj tani për një reciklim të figurave aktuale të politikës, me gjithë respektin që kam për një numër të tyre. Natyrisht, unë diskutoj edhe me disa që janë aktualisht në politikë, mirë po synimi themelor është që në përmjet kësa iniciative, ne të mundësojmë njerëzve që kanë mbetur jashtë, të cilët janë sot suksesshëm në sektorë të ndryshëm, por të cilëve dyert e institucioneve për një kohë të gjatë u janë mbyllur për shkak se nuk është vlerësuar puna e merita, por janë vlerësuar më shumë dallaverët, kalkulimet politike e të tjera. Pra synimi është të kemi në këtë listë njerëz me integritet dhe njerëz profesionist, që më në fund edhe brenda vetës, por edhe para syve të botës, ta dëshmojnë se çka Ka mund të ofrojë interesim, Kosova. ka interesim këtë çështje. Absolutisht, shumë më shumë se sa që kam pritur unë në fillim. Për ne është shumë e rëndësishme që në këtë fazë, kur akoma nuk e dim se kur po mbahen zgjedhjet, por shpresojmë së shpejti, të ulemi të punojmë në dokumentacionin që na duhet, të punojmë sa më shumë në teren, të diskutojmë me njerëz, të cilët ja dojnë më të mirën Kosovës, njerëz të cilët i përmbahen veprimeve dhe premtimeve që i japin para qytetarëve, që e kanë prioritet mbi prioritetet luftimin e shtetit të kapur, që janë të profesioneve të ndryshme, rrjedhimisht ka edhe ide të ndryshme kur ne mblidhemi në këto tavolina dhe diskutojmë, por kjo është e mira kështu shumë ngjyrshmëria e mendimeve që ekzistojnë aty, por e kemi armikun e përbashkët që është shteti i kapur.